Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ideale për të gjitha moshat, ja receta sekrete që lufton diarren. Nëse jeni semur ose keni ngrënë diçka që nuk ju bën mirë për stomakun, me shumë mundësi do të vraponi për në tualet. Ju kaloi dita juaj duke vrapuar në tualet, duke humbur çdo gjë që hani ose pini. Deri në fund të ditës, jeni të lodhur dhe shumë të dobët për shkak të humbjes së lëngjeve. Prandaj në këtë video do ju ftojmë të lexoni disa përbërës unik që ndihmojnë në luftimin e efekteve të diarres. Prandaj në krye të kësaj liste, qëndrojnë lëngjet. Sa më shpejt dhe mundur, ekspertët thonë që të filloni të zvendësoni lëngjet që keni humbur. Lëngjet që janë të lehta për sistemin tuaj imunitar janë supa, e cila mund tjetë e lëngshme, lëngjet e frutave, uji e të tjera. Duke i përfshirë këto në recetën tuaj ushqimore, do të përmirësoni jashtëqitjen, shmangni alkoolin dhe pijet me kafein. Diareja ka tendencë për të hequr sistemin tuaj bakterie të shëndetshme. Sa më shpejt të jeni në gjendje, ekspertët sugjerojnë që të mbani një dietë që është e pasur me probiotik. Çokoladë e zezë, djathë i butë, gjiza, koci, buka e shishme integrale, turshit, lakra turshi, janë disa ushqime të shkëlqyera. Prandaj në rast se vuani nga diareja, është e këshillueshme që të merrni probiotik në mënyrë shëndetësore nga ushqimet. Ushqimet e ashpra. Ashtu si ka disa ushqime që ju duhet ani, ka edhe disa që duhet të shmangni. Qëndroni larg ushqimeve të skuqura, ushqimeve me erza, ushqimeve të frutave dhe ushqimeve me fibra të larta, pasi këto do të shkaktojnë vështirësi në zorrët tuaja, duke shkaktuar edhe rastet e shumta të diarres dhe problemeve me tretjen, të cilat mund të kthehen në problematike për ju. Elektrolitet. Ekspertët vënë në dukje se diareja shpesh rezulton në humbjen e elektroliteve. Duke që nëse zvendësimi tyre është i rëndësishëm, këtë mund të aboni përmes pijeve të cilat mund të jenë edhe ushqime të shëndetshme. Supave të larta në natrium është e këshillueshme që t'i përdorni ato në mënyrë që të përmirësoni elektrolitet në trupin tuaj, të cilët janë faktor ndikues në jetë gjatësi dhe mbi të gjitha në tretjen e ushqimeve. Probleme me diarren mund të shfaqen papritur. Kjo ju bën të fajsoni edhe piten ose çfarëdo që keni ngrënë së fundmi. Shqetësimet që shkakton diarreja janë tepër të pakëndshme. Në këtë video do ju tregojmë një listë të medikamenteve natyrale që do ju lehtësojnë në pandihmën dhe trajtimin e medikamenteve të ndryshme të cilat mund të jenë të rënda dhe të shkaktojnë varësi për trupin dhe shëndetin tuaj. Andaj duhet të përdorni çaj me lëkura të portokallit. Në një denxhere me ujë të vluar shtoni disa lëkura të portokallit, të cilat si fillimi keni grirë. I lini në ujë të ftohtë, e mbëlsoni me mjalt ose me sheqer dhe e pini në formën e çajit, i cili është një zgjidhje e përkryer për të përmirësuar edhe tretjen tuaj, duke larguar gjithashtu edhe vështirësinë në daljen jashtë dhe pasojat që mund të lërë diarreja në trupin dhe shëndetin tuaj. Andaj ju ftojmë që të pini çaj me lëkura portokalli. Boronicat. Personave me probleme të diarres në Suedi u rekomanduhet një supë me boronica të thata. Antiocianidet e gjendura te ato kanë në veti antibakteriale dhe antioksiduese, duke ndihmuar në luftimin e bakterieve. Taninet e gjendura gjithashtu në to janë shumë efektive kundër bakterieve dhe mund të përdoren për të zgjidhur problemin e tretjes dhe në këtë rast diarren. Hani ushqime me nistështe. Ushqimet me nistështe ndihmojnë në stabilizimin e lëndëve ushqyese dhe krijojnë komfort në barkun tuaj. Perimet me rrënjë janë efektive në problemet e tretjes, për të mos përmendur vlerat ushqyese të tyre. Oriz i gatuar gjithashtu u përshtatet mirë atyre që vuajnë edhe nga problemet e rënda të diarres. Është e rëndësishme që ta hani ushqimet që përmbajnë nistështe nëse vuani nga diarreja. Pini çaj kamomili. Lehtësimi i inflamacionit të zorrëve është një arsye për të cilën të pish çaj kamomili është një zgjidhje e përkryer. 3 gota në ditë nga ky çaj janë të shkëlqyera për të përmirësuar probleme me tretje. Tanina e pranishme në të
ka efekte të shkëlqyeshme antidiarre, të cilat përmirësojnë edhe problemin e zorëve tuaja, të cilat mund të rëndohen si pasojë diarres së madhe. Shmangni disa ushqime të caktuara. Në produktet e qumshtit nuk janë të këshillueshme për njerëzit që vuajnë edhe nga problemet e rënda të diarres. Kafeina nuk lejon pasi stimulon lëvizjet e zorëve. Sheqeri i gjendur të frutat mund të përkeqësojë edhe diarenë tuaj. Andaj është e këshillueshme që të tregoheni të kujdesshëm, por sigurisht qëndroni larg disa ushqimeve të yndyrshme. Hani supë orizi, banane, patate dhe karrota. Bëni pushim. Hani pak me stomak të qetë. Gjithashtu është e këshillueshme që të konsumoni edhe supë. Këshillohet vaji i vakët që në vend të ujit të nxehtë mund të ofrojë një zgjidhje të përkryer për shëndetin tuaj tretës. Një astek i ngrohtë në bark është i shkëlqyer për të lehtësuar ngërçet e tij dhe në këtë rast edhe për të lehtësuar problemet që mund të shkaktojnë në trupin tuaj diarreja. Hani kos. Kefiri ose lloje të kosit me kultura të gjalla ofrojnë mbrojtje për bakteritë të këqija. Acidet laktike prezente në zorë ndihmojnë në luftimin e bakterieve që mund të kenë shkaktuar edhe rastin e diarres. Prandaj kosi është një nga zgjidhjet më të mira të përkryera për të përmirësuar shëndetin e zorëve dhe mbi të gjitha, për të larguar problemet e tretjes të cilat mund të vinë si pasoj e keq ushqyerjes ose reakcioneve të ndryshme. Qëndroni të hidratuar. 8 gota lëngje në ditë rekomanduen me reptësi në rastet e diarres. Gjithashtu mund të pini edhe çaj me pak sheqer ose të blini lëngje në farmaci për të zhvendësuar elektrolitet e humbura si pasojë e diarres. Duke ndjekur të dietë ushqimore, do të përmirësoni jashtëqitjen tuaj dhe do të ngadalësoni edhe problemet e rënda të diarres, të cilat mund të kthehen në një arsye të fortë për të humbur edhe shëndetin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Purtha ose diarreja është një gjendje kur kemi jashtëqitje të shpeshta, pothuajse në tërësinë gjendje uji, edhe kur sasia ditore është mbi 300 gram. Më së shpeshti fjala është për diarren akute, e cila shfaqet te personat paraprakisht krejt të shëndetshëm. Diarreja akute zakonisht është pasojë infeksioneve të organeve të tretjes, e cila në ndikimin e bakterieve të ndryshme, viruseve, kërpullave, madje dhe parazitëve, mund të shkaktojë probleme të rënda në shëndetin tuaj, si pasojë mungesës së elementëve kryesorë që mund t'i bëjnë ballë asaj. Ky lloj infeksioni shpesh mund të zgjasë për disa orë deri në disa ditë dhe mund të arëndojë ose të drobisë trupin tuaj. Diarreja është një sinjal i dhënë nga trupi, i cili përpiqet të shpëtojë sistemin nga lëndët e rrezikshme helmuese. Por çfarë mund të bëjmë për të parandaluar sa më shpejt diarren? Përpiquni të qëndroni lart nga kurimet të diarres me antilaçeve të marra pa recetë dhe mundohuni të përgatisni zgjidhje natyrale për ndalimin e saj. Lëngu i mishit të pulës ose lëngjet e frutave janë një zgjidhje e përkryer në këto raste. Lëngu i mollës ose i mishit të pulës do të zvendësoj minerale dhe kriprat e humbura nga diarreja. Qëndroni larg lëngut të portokallit, ananasit, domates dhe frutave zërzavateve të tjera, sepse acidet e tyre do të dëmtojnë zorrën e infektuar dhe virusin. Pini pak nga pak lëngje të këshillueshme, pak më sipër dhe përsërisni këto veprime çdo gjysmë ore, në dobi të shëndetit tuaj tretës. Përdorni orizin. Orizi i bardh është hap i rregullt kundër kapsllëkut. Konsumojeni pak nga pak orizin e bardh për të gatuar pa yndyrë derisa të kalojë diarreja. Qetësohuni me çajin e kamomilit. Me anë të veçorive të tij relaksuese, çaji i kamomilit mund të lehtësojë diarren. Krahas kësaj do të lehtësojë edhe dhimbjet e barkut që mund të shkaktohen si pasojë diarres. Mjalti është një tjetër përbërës unik që do ju vinë në ndihmë në këto raste. Janë të shumtë ata që të cilët kanë pohuar përdorimet e mjaltit kundër diarres. Hidhni 4 lug mjalt në një gotë me ujë të nxehtë dhe pijeni pasi të jetë të ftohur pak. Mjalti është efektiv edhe në kurimin e diarres, i cili mund të jetë një zgjidhje e përkryer.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.